Sed, lidhur me situatën konfliktuale politike në vënd me Zotin Fitim Zekthi, eksperti kësaj fushe? A pedagogisht në të politikë. Absolutisht po, po sigurisht me ndime tuaja vlejnë shumë edhe... Mund, nuk e di vlejnë apo jo, po ekspert kësaj fushe... E jemi mirë politikën, da ju prezentova kështu edhe... Po përpijem, përpijem. Si pat situatën e ditës së sotme, sigurisht pati një seancë të radhës shumë të shkurtër parlamentare, ku duket se mandranca vion të votoj pikat e rendit të ditës në parlament, pa u shqetësuar nga ajo që ka ndodhë jashtë parlamentit me deputetet e përjashtuar, pak më herët, ditë më parë u dha dhe vendimi lidhur me përjashtimet, për zotin Bardhi, për zotin Noka, zotin Albati, zotin Dëgjani, të cilët po ashtu e kanë kontestuar ditën e sotme në shkallët e parlamentit. Zoti Noka ka qelluar me vezë makinat e ministrave dhe po ashtu edhe me miell, ku mielli sipas tij sinifikonte drogën. Janë këto armët e fundit që po përdor opozita tani në këto kushte që ndodhet? Në farë mënyrë armët në thonjza. Është nuk ka ç'bën asgjë, është tmerrsisht e dobët dhe duke qenë tmerrsisht e dobët, i kanë mbetur vetëm të bëj këto sjellje politike në parlament, pra këtë lloj proteste ose këtë lloj si e quajnë ata mosbindje civile. Pra nuk kanë mundësi të bëjnë mosbindje civile në të vërtetë, edhe bëjnë këtë sjellje në derën e parlamentit. Unë nuk jam kundër masave, përpjekjeve apo sjelljeve politike obstruksioniste që të pengohet një seancë parlamenti apo një ku diun, periudhë caktuar parlamentare për qëllime caktuara politike, por që kjo të jetë zgjidhja e vetme që ofron dikush e pretendon që është opozita, kjo është pa kuptim. Shikoni, mund të pengohet parlamenti, pra të ketë obstruksion, kur dhe miratohet një ligj, ligji për shembull për çështjen e zgjedhjeve, ligji për organizimin e prokurorisë, ligji për kodin penal, ligji për kodin civil, ose një gjë tjetër. Pra, opozita mund të bëjë masa obstruktive, dhe kjo është gjë që njihet në gjithë botën. Është njohur në Senatin e Romës, njihet në Kongresin Amerikan, në Parlamentin Francez, Gjerman, mund njihet edhe këtu. Pra, qartë, po kjo është në vazhdimsi. Kurse kjo nuk është më një situatë obstruktive. Kjo është një situatë që dëshmojnë vetëm dobësinë e atyre që e bëjnë. Pra nuk kanë mundësi të bëjnë në të vërtetë mosbindje civile. Sepse këta thonin mosbindje civile. Mosbindja civile do të thotë që qytetarët duke binden më ligjeve, rregullave dhe autoritetit të qeverisë, do thotë që qytetarët e ndalojnë autobusin në rrugë të UNAZ-s, zbresin nga autobusi dhe vënë protest, studentët nuk shkojnë më në shkollë, por shkojnë protest, nxënësit e gjimnazëve shkojnë në protest, ku diun punëtorët e elektrikut, punëtorët e ujësjellësit, punëtorët pra dalin të gjithë në protest. Situata ideale e një mosbindje civile, bota i ka njohur këtë gjëra, ka qenë ajo e Gandhit në Indi, apo ajo e Luther Kingut në SBA, apo lëvizjet kundër apartheidit në Afrikën e Jugut, ku po themi rasti i Luther Kingut, gjithë qyteti i Selmës, burra, gra, kalamaj, me trasta me buk, udhëtuan në këmbë 84 kilometra nga Selma në Montgomery, në ndajagun e policisë, pa ngri dorën, se mosbindje civile ka dhe aspektet, ka një sjellje sublime paqësore, sublime paqësore. Kurse kjo që këta bëjnë, grumbullokarrige, diq letra, hudh miell, hudh i vez. Po çfarë do të bëj në këto kushte opozita? Se ju thoni që nuk ka prodhuar, të paktën unë kështu po e kuptoj që nuk po prodhon diçka kjo lëvizje që ka ndërmarr opozita, nuk mund të prodhoj. Dakor, tani këtë nuk mund ta themi se reagime ka patur nga ndërkombëtarët, Parlamenti Evropian po ashtu ka tërhequr vëmendjen majorancës, pavarësisht rezultatit. Ata kanë reaguar në lidhje me gjithë lëvizjen dhe këtë kaos. Angazhoni në mënyrën më të mirë të mundshme opozitën. Edhe komisionet janë shumë të rëndësishme, ata i kanë dhënë këto sinjale. Askush nuk ka thënë që kjo që u bën opozita është e drejtë. Jo, nuk po e themi këtë, thjesht kanë tërhequr vëmendjen lëvizjes së opozitës. Vëmendja e tërhequrës kanë trazuar ujrat. Sepse është një zhurmë, është një sjellje gestikulative që prodhon vëmendje me gjestet që bëjnë, por nuk ka rezultat konkret dhe nuk mund të ketë kurrë, pra nuk mund të prodhojë rezultate të mira. Po pse e thoni këtë se njëni kryeminist Rama, njëni këtë majorancë, pse apo gabojnë këta në mënyrën se si po lëvizin? Kur dikush nuk ka fuqi dhe bën veprime të tilla nga pafuqia e vet, ai nuk mundet kurrë të fitojë diçka. Nuk ka mundësi, sepse është kundër logjikës. Ti je i pafuqishëm edhe bën ato gjëra, fitosh, nuk mund fitosh me këto gjëra. Po është pafuqishëm sepse i mohohen disa të drejta legjitime se ka nisur nga komisionet hetimore gjithë kjo histori dhe pastaj ka vazhduar në mohon dikujt të drejtat legjitime, siç i mohohet opozitës sot. Kjo opozit i drejtohet mbështetësve, i drejtohet popullit, i drejtohet votuesit shqiptar dhe votuesi mendon që kjo opozit përfaqëson interesin imediat dhe afatgjat të votuesit dhe votuesi dhe njerëzit e përkrajnë. Këta nuk i përkrajnë votuesit dhe njerëzit. Kjo është çështja.
Pra shqiptarët janë të lodhur me të lloj opozite. Shqiptarët janë mosbesues ndaj kësaj opozite, shqiptarët janë të bindur që kjo opozitë me këtë mënyrë si sillet nuk ka ndërmend ndonjëherë të profesojë interesin e shqiptarëve. Kjo është e qartë dhe thjeshtë, kjo nuk ka diskutim. Ka një plan B që duhet të ndërmarr kjo opozitë. Kur them opozita kanë fjalën, po flasin për rithjen me Limin, pastaj do flasin për zotin Basha dhe partinë demokratike. Ideale do ishte sikur të kuptohej që kjo rrugë është e gabuar. Ideale do ishte që të kuptohej që njerëzit që të besojnë opozitë duan që opozita të bëhet nga njerëz që me të vërtet e duan popullin e vet dhe me të vërtet e qajnë hallin e njerëzve. Nuk e duan këta njerëz popullin e vet. Ta mendoj unë kanë hallin, këta mund ta duan popullin, por duan më shumë hallin e vet. Kjo është çështja. Pra, kurse politikanët nuk duan veten e vet, duan më shumë popullin. Kjo është çështja. Shikoj, thotë mund. Po historia nuk e ka parë këtë vendim. Kështu që po flasim për idealizëm, nuk funksionon kështu në vend. Po marr një rast që është themeluesi, themeluesi i të djathtës, i mendimit djatht, i ideologjisë djatht, i filozofisë djatht dhe politikanët, deputetët e Parlamentit Britanik, Edmund Burke. Në Shqipëri, në Shqipëri se dakord e këto besojnë. Po në Shqipëri, shikoj këtu, në Shqipëri ka patur njerëz që kanë shkruar pasurinë për të bërë shkolla. Ka Dimitër Terpo, ku diun, e qenë Bej Vlora. Politikanë kanë. Po politikanë që më Vlora, që politikanë, më fit Bej